nga muralet e Tiranës rënditen në 100 më të mirat në botë. Në fakt, sot do flasim për muralet që nëse keni vënë re në kryeqytet janë përhapur shumë edhe ne jemi shumë të lumtur që dy prej tyre do të konkurrojnë dhe me datë 6 shkurt do të shohim si do të shkojë kjo. Në fakt, një mural është me një vajzë me lule dhe tjetra është me një vajzë që mediton. Unë sot kam kënaqësinë të flas me kuratorin e Mural Fest, është artist, është piktore, e njihni të gjithë, Elidon Haliti është me mua dhe jap mirëseardhjen në emisionin tim. Për herë të parë jemi më në fund se kemi kontaktuar shpeshherë edhe për të gërzuar fillimisht për punën tënde sepse un kam parë ndryshimin që i ka ndodhur Tiranës edhe aty kur pash firmën tënde aty thash okay, këtu ka një arsye. Falenderoj shumë. Në fakt, okay, janë prodhuar 2021-shin mbi qindra mira murale në gjithë botën se bota ende është e madhe, kur i thonë, disa arsye është zvogëluar, distancat gjithsesi, dhe ajo do thosha që këta janë artistët më të mirë në botë cilët u kaftuar, pra nuk është në një surprizë e madhe për mua që të futën në 100 më të mirë të botës. Sigurisht që unë prezdëm shumë që këto të paktën dy murale të zbresin edhe në 10. Dhe them me shumë... Kemi shpresa, sepse WD, i cili piktoron të një sharagu atë që quajmë Ëngjëllit e Tiranës dhe gjithë filozofia në fakt e festivalit, a ishtë një artist ndërkombëtar, botëror, jashtëzakonisht i njohur dhe në një rast kur ne kemi operuar në Urën Mrekullore, ka hyrë në 10 dhe ka shkuar jashtëzakonisht mirë. A i që më ka surprizuar është i dyti tek Komuna e Parisit, Gera, i cili është 24 vjeç dhe në jetën e tij ka bërë 5 murale gjithsej. Dhe unë e kam përzier me shumë elegancë për arsye se nuk ka arriti dot të vinte një artist më të mëdhenj, që është Kobra, për shkak të Covidit u izolua, i do piktëronte në qendër të Tiranës, një nga muret më të mëdha do bënte një interes të mrekullueshëm dhe ai shpesh përmoston në të gjitha rastet zbret 9-5 dhe ai është në këta 100 artist. Pra shumë bukur që për shkak ndoshta dhe ndonjë force madhore brezit i lëri brezin, si më thënë radhën, kështu që Gera shkoi shumë mirë, jashtëzakonisht mirë dhe bërej që klikohen, si më thënë, ngjyrat. Por cilësia e mureve, cilësia e përzgjedhjes së dritës së si shoqëron, jam i bindur që i bën këto murale edhe më atraktive dhe mbi të gjitha dhe më rëndësishme është që në 100 vende kryeqytetet botës kaq të njohura, Tirana përmendet 2 herë. Absolutisht. Dhe do të përmendet edhe shumë herë. Është ajo që kam thënë që këto mure shtektojnë edhe pa artistët. Pra, ata kanë klikimet e tyre, ata, si më thënë, bëjnë rrugëtimin e tyre, bëjnë punën e tyre si profesionistë, dhe ndërkohë, Tirana bëhet për ditë më njohur dhe edhe rrjetet sociale bëjnë punën e tyre patjetër, ëh, kanë çuar këtë art. Miliona klikime dhe ky është nga sajtet më prestigjioze që bën këtë konkurs, për hir të vërtetës, unë kontaktova me të dhe prioritetin dhe aty e kam zgjedhur. Pra unë hodha. Pra je ti ai që i zgjedh artistët, ëh? Je ti ai që i përzgjedh, bën skicat. Po thuajse gjithçka. Ëh. Punova gati 2 vjet bashkë me Qiriako Josifjedhin, por Qiriako është më shumë menaxher. Me të kemi filluar punën diku nga viti 1998 në Athinë, ku unë trajnoja një grup në atë kohë që sot janë bërë shumë të famshëm, dhe ai ka gati 30 vjet që operon në këtë fushë dhe kemi bërë disa festivale shumë të suksesshme si në Patos, në Belsh, mure vërtet shumë interesante për sa i përket cilësisë, artistët janë ndërkombëtar dhe këtë herë morëm ne Kurimin në Tiranë të organizuar nga Dekor Tirana, e cili e bën 3 vjet rresht dhe më vjen mirë për këtë që ka pas vërtet kaq e hon dhe do të thosha që është një punë shumë e vështirë sepse ti je artist dhe mos kesh mundësi të ekzekutosh veprat fort si në mendjen e të tjerëve dhe ti thuash që ju duhet patjetër të bashkëpunoni me kuratorin i cili ju jep një projekt ide dhe ju ta evoluoni. Mirë, dhe ti e bën këtë me ekspozitat tua dikush tjetër e kuron? Patjetër, është ndërsjellë konkret në ai tjetri kuron punën që un kam ekzekutuar, ndërsa këtu duhet të fillojmë nga fillimi. E vërtet. Pra disa projekt ide, disa skica
dhe për zgjedhje artistëve ka qenë shumë, shumë. Elidon, do doja të ndalësha pak tek tematika që përzgjedhet për të bërë një mural. Atëre, duke qenë se ne jemi mbledhur, le të themi, për këto dyja që po fitojnë, janë në rritje sipër. Vajza me lule dhe vajza që mediton, këto tematika ti ke përzgjedhur ti dhe përse? Atëre, unë kam, do më thëmë, gjithë projekti ka qenë Tirana 100 vjetë. Dhe unë Tiranën e konceptova si një femër e bukur e cila nuk plaket kur. Është kjo këtu? Pra, pa tjetër, kjo është engjëlli i Tiranës, si pas filozofisë time, ishte që ne sigurisht ajo shikon nga lindja, por pa dyshim të gjithë ëndrat dhe prosperitetin e ka nga Perëndim. Pra, e kam parë Tiranën në 100 vjetë historinë e saj dhe në lindjen e saj si një femër e cila, për mendimin tim personal, edhe si gjini, ka evoluar më shumë se sa mashku. Ka kaluar periuda shumë të ndryshme, qoftë diktatori, qoftë lindje në një shteti apo mbretërinë, dhe përzgjodha 10 artistë që mundeshin të kuptonin në edhe botë kuptimin tim, por njëkohësisht kishin vënë gjurmët e tyre, si më thënë, të fqinjësit në Shqipëri. Pra zgjodha dhe një artist nga Serbia, zgjodha një artist nga Italia, zgjodha dhe dy artist nga Greqia, më pas artist botëror, si nga Gjermania, pra Europian, apo nga Spanja, artist të shkëlqyer, nga Indonezia, nga Australia largët, dhe pra bëra një krehje të tillë. Po shqiptarës kemi fare? Kemi shqiptarë, është Franco që merë pjesë, pa tjetër, i cili ka pikturuar muret e Tiranës, por kjo është një festival ndërkombëtar. Pra zakonisht fitojmë të huaj, të cilët janë me emër shumë të madh, pikërisht për këtë që punuam ne në një farë mënyre bashkë me ta 25 ditë rresh, por tani punojnë veprat e tyre për Tiranën dhe vazhdojnë e reklamojnë atë në të gjithë botën. Dhe ajo që ka ndodhur është që artistë të tjerë do mdej me emër në një farë mënyre kanë zënë radhën që të vinë të pushtojnë një mur në Tiranë. Dhe përzgjedhja e mureve këtë herë ka qenë tet inteligjente dhe falenderoj Bashkinë e Tiranës e cila më ka dhënë mundësinë edhe një end privat që ka investuar në këtë gjë, pikërisht sepse Tirana ka shumë mure. Por si kuratori, murin e kuratori duhet të zgjedhi të ketë vizibilitet, të rrihet nga njerëzit, drita duhet i bie në mënyrë tillë e cila është aleati më i mirë i muraleve, por dhe armiku saj sepse dëmton. Normale, koha bën të veten. Por padyshim mua më intereson dhe fakti që të krijojë një hartë, sepse ata kanë shumë turistët e këtij zhanri janë shumë të spikatur dhe i përqendrova te Komuna e Parisit. Një qytet i ri, 20 e ca vjeçar, por që mbizotron dhe një lloj ngjyre gri dhe duke dhënë pak ngjyrë dhe duke futur këta emra të mëdhenj jam i bindur që çdo qytetar ku kalon mëngjes merr një oksigjen. Pra Komuna e Parisit ka pasur më shumë nevojë për ngjyra edhe për forma të ndryshme. Përqendrimi zakonisht kështu bëhet. Që ti të mbarosh në një farë mënyre me një lagje dhe ajo të filloj të kërkoj më shumë. Dhe turistet kur vinë përqendrohen më letë tek një vend dhe aty është dhe lagje artistëve. Studiot e artistëve ndodhen te Komuna e Parisit. Elidon, si e sheti kulturën artistike? Është diçka e re për Tiranën, edhe pse kush ka jetuar jashtë ose kush ka udhëtuar shumë jashtë, ka parë që ky art është te i masi përhapur në Perëndim. Tani ky art ka ardhur në fund dhe në Tiranë. Por ka dhe njerëz që komentojnë, janë skeptikë dhe janë kuriozë të di çfarë kanë thënë, sidomos persona që nuk e njohin artin. Mund ta them unë për madje. Në festivalin e dytë të Mural Fest, kishte vërtet iritim. Kishte disa reagime. Një artist italian i cili për mua kuratoria u tregua pak e parakoshme, duke ftuar Nemon. Nemon është një artist tet ekstremist, jep mesazhe shumë të forta, por që Shqipëria nuk ka nevojë ndonjëherë për klithma, si më thënë, afat shkurtra, por ka nevojë ndonjëherë për heshtje afat gjatë. Pra, ne kemi klithur 30 vjetë e fundit jashtë zakonisht shumë dhe unë kam përshtypjen se duhet meditojmë. Është koha që të rrim përballë, si më thënë, fqinjit dhe të shikojmë një mur i cili ekzekutuar mrekullisht. Kam parasysh tre pika. Dhe para që në kohën e diktaturës janë prodhuar interiere, mure, muzeume, me një propagandë të caktuar, por të vyer artistikisht dhe turistët shkojnë i vizitojnë. Janë prodhuar skulptura dhe mozaike të tjera, por nuk janë prodhuar murale eksterieri, siç është rasti i këtyre. Dhe ishte fati që Dekor Tirana organizoi një festival të tillë. Dhe sigurisht që ne punuam gjatë me artistë ndërkombëtar që të eliminonin
gjithsesi të gjitha carimet e publikut, sepse në fund fundit ne për publikun në një farë mënyre duam të bëjmë qytetin sa më të këndshëm. Dhe nuk ishte pashmangshme. Në qendër Tiranës kishte disa debate të cilat më kanë zhgënjur. Çfarë dëgjove? Ndërkohë që njerëzit e kanë pëlqyer shumë, kam dëgjuar absurditete dhe madje nga disa që janë studiuese dhe kritike arti që kanë bërë faulle, kanë ndërhyrë në vepër, me kuptimin që pambaruar ende vepra kanë dhënë konotacione shumë të shumtuara. Si për shembull rasti jo pedofili etj etj që në fakt nuk ishte në asnjë rast nuk ishte e tillë. Ju vetë keni ftuar artistin gjerman, keni biseduar me të. Ju vetë kuptuat se si ai pikturonte bashkë me gruan e tij dhe vajzën ju e njihni që ishte model. Pra nuk e kuptoj dot se një dorë ekzagjeruar e deshifruan si dora një mashkulli, e cila në fakt ju e dini dhe njihni dhe të tjerë. Është vajza që shohim aty në qendrën e Tiranës. Nuk e kuptova këtë lloj reagimi, madje më duk shumë tendencioz dhe nuk e kuptova në asnjë mënyrë. Pastaj të gjithë reagimet artistike janë të nevojshme. Janë kritikat absolutisht do mos në artë dhe artin ekspozuar në qytet. Jo të tilla të cilat nuk ekziston në asnjë mënyrë. Ajo ishte tematike tërmeti. Po. Pra ai artist vendosi sepse është një artist ndërkombëtar që është shumë e vështirë të ndërhyrë si më thënë në një farë mënyrë. Unë i kërkova 100 vjetorin e Tiranës brenda 100 vjetëve ta zgjidhte një pjesë. Në atë moment ka rënë tërmeti dhe ai vendosi të bënda atë që quhet mother care, sepse ju duk të rëndit se që Tirana nuk kishte përjetuar një tërmet, dhe në 100 vjet ajo përjetoj një tërmet. Dhe sigurisht ka dhenë një loj rozafe kontemporane moderne, e cila bënda të vepër jashtë zakonisht, do thosha unë të fuqishme, dhe këta këtë du të shikoj. Absolutisht, kjo është edhe më rëndësishmja. Elidon, sa ko duhet të kryosh një mural? Flasim për këto fasada që ne poshojmë edhe në foto. Sa dit, sa orë pune? Në fakt, fasada aty me gjatë, si që është rasti WD, me Angelën e Tiranës, ka zgjatur diku të 12 ditë. Që është një fat shumë i shkurtër për këdo, por për artist kaq të mëdhenj, cilët kanë një eksperiencë shumë të madhe, e menaxhojnë kohën në mënyrë të jashtëzakonshme. Kështu që ka pas raste, për shumë rasti kesit që zgjati gati 6 ditë në i murë. Shumë shpejt më duket, e? Flasim për, e them me plot bindjen janë gjeni të vizatimit. E vërtej, sepse është pasat e nëve. Dhe të gjithë janë me dorë të lirë dhe jesh filmuar artisti dhe po të shikoj e vërtet gjenialitetin e perceptimit të tyre se artist, do të ulim gjithë koka dhe të thoshim që këta janë të rallë. Sepse të punosh në 26 metrë lartësi, me vinqë, me një... Dhe pami nuk e ke të plot, e? Se ke të plot, dhe të punosh pikërisht me metodologjit cilat e i kanë studuar mirë, dhe të bësh një vizatim me dorë të lirë dhe mos qëndosh fare në të, dhe të merresh pastaj të ekzagjerimi një dore më duket vërtet si kur i kemi... Kjo është gjithmonë, Elidon. I kemi gjitha dhe lema të. Gjitha gjë bukur... Jo, unë pranoj shumë kritikën. Po, është pa bazë në këtë moment. Por në krasë më kretë është shpifje, më thosha, dhe në fakt nuk është mirë të plasë. Ti përmënd e lartësin, pra kjo është e vështirësia me madhe që kishtë një artist? Dhe distanca me murin që ne artistët djetë, bëjmë jetë një penele, të rikjevi mbraba, do tjetë pakten 7 herë larkësia me distancen, që ne të kuptojmë, okej, sot kanë mjete, fotografimi, cellular, unë gjithmonë kuratori këtë bënë, fotografoja nga larkë me dronë dhe ja u dërgoja, artistët kanë një notork me njëriteti që lidhe dhe mundet kontrollojnë vizatimin. Kvadrati vogël të nxjerr, si më thënë, palarat e mine, dhe aty orientohet artistin nga bimet që bënë në tjera tjera. Këto vepra janë të ekspozuara dhe patjetër duan edhe mirë mbajtje, Elidon. Si funksionon tani se Tirana ka dhe shi, ka dhe diell, ka dhe lagështirën? Në të varrit nuk flitet për litarë, ta nuk është ky problemi, problemi më saktë është të ndjeshmëria banorëve. Pra, nuk është çështja e shiut, ato i ka marrë për asysh teknologjia. Çështja është e lagështirës së brendshme. Pra, kjo që është meditimi i Tirana, që e quni ju dhe unë e quaj Angjëlli i Tiranës, ajo është me pallati që veshur me kapot, pra nuk ka probleme tila. Gjatësia saj duhet të jetë shumë e madhe. Sigurisht që dielli është armiku i ti kryesor. Zbehet ngjyrat. Pa dyshim, mas 10 vjetës, 15 vjetës, do filloj të zbehet ngjyrat. Kjo është e pashmangshme. 10 vjetë, do më thonë, letë themi, mund të mbaj në këtë formë originale. Një murale më gjasi dhe 67 vjetë, është një artë eksperimental. Pra, aqë kohë ka. Pra, në qësë analizojmë muralet që janë bërë për a 6 vjetës, ndoshta sot mund më të jenë të dukura, por sigurisht që janë bëra cilat avancojnë për vitë. Do mendoj se kemi kap optimalen tonë, po mos harroni që në Berlin ka mure që jetojnë vetëm një vitë.
Por shkak se nuk kanë murat, as vjedhe një mur që një artist fiton tenderin, e pikturon dhe rri një mur. Pastaj vjen një tjetër e zëvendëson. A janë mure që mund të ripërdorën? Kemi ka lëvizur shumë teknologjia. Nëse fitojmë, çfarë ndodhe, Lidon? Nëse Tirana fiton këtë konkurs? Tirana është bërë gjashtë shumë e njohur. Pra artistët presin vërtet më radhë me shumë dëshirë të vinë të pikturojnë një mur në Tiranë. Vërtet, është kthyer tashmë në një listë pritje. Është shumë e habitshme energjia e këtij vendi të vogël, që bie kaq shumë në sy dhe nuk e kuptoj brenda 3 vjetësh arritëm kapën festivalet më prestigjioze. Por unë kam një zgjidhje, ndoshta jashtë nuk i bëjnë artistët për shkak të tregut, cilët janë të karikuar me shumë punë, nuk merren me festivale të tilla, po themi. Ndërsa këtu artistët të cilët janë profesionistë, për unë jam pedagog lëndës, dhe kanë kohë të merren dhe kanë dëshirë për qytetin e tyre të, si më thënë, të kontribuojnë. Dhe mendoj se kjo vetëse mirë i bën Shqipërisë dhe Tiranës, aq më tepër që ne kemi edhe një lloj pedagogjie, pra sillim tuaj që të na mësojnë dhe nesër pas nesër mund t'i bëjmë vetë. Sa zgjat Festivali unë e hapa në 45 ditë, ishte gjë shumë e vështirë për mua, për shkak edhe të infrastrukturës, pra duke pasur se artistët të cilët punojnë me Vinça, duhet të ishim secili perfekt, aq shumë nuk ka sepse ai Vinci ishte i rrallë. Po do bëhet edhe vitin tjetër, pra. Nuk e di si funksionon, isha vetëm kuratori, nuk jam organizatori. Unë vazhdoj me ato planet. Tani presim të vishte edhe tek pallati ynë. Kështu që ai ishte nga pallatet më të bukur tek pazari i vjetër, e kanë kërkuar të gjithë artistët. Radha shumë e gjatë, çështja është nëse duhet të shohim aksesin aty. Ose kemi mundësi festivali të zhvillohet Tirana Youth Capital City, domethënë all eyes on Tirana, kur i thon gjithë sytë kanë në Tiranë dhe e vëzhgojnë dhe gjithë duan të vinë të kontribuojnë këtë vit. Kjo është rëndësishme që më në fund Tirana kërësoni... Jemi fituës, sepse jemi dy herë në atë listë, jo vetëm një herë, kështu që dy murale. Kemi shumë energji dhe ajo që është fakti që janë dy murale, shumë interesant. Do sot shumë. Elidon, ishte vërtet kënaqësi që folëm bashkë, biseda ishte shumë e këndshme dhe uroj që të të shohim tani me ekspozitat të tua personale. Kemi? Në fakt kemi një aktivitet në maj, shumë interesant, akuareli, atë që bëjmë zakonisht, që e kemi kombinuar në disa aktivitete ndryshme, sepse me që Tirana është Youth Capital City, të gjithë janë, si më thënë, turur për të marrë vetëm e të rinjtë. Koncepti im ka qenë shumë interesant në bashkëpunim me të huaj, dhe i them still young, pra ende i ri, si më thënë. Ndërkohë që ata ishin të pak naqur dhe thonë ka lëvizur mes mosha. Pra të rind janë zgjatur, si më thënë mosh. Atëherë unë ndryshova komplet dhe thash forever young. Pra, forever young. Përjetësisht të rinj dhe në fakt të pjekurit do jenë mësuesit dhe profesorët e të rinjve dhe të rinj do t'jenë në dy në role. Pra do t'jenë rolin e nxënësit, e studentit dhe më pas do t'jenë rolin e artistit. Super, super. Festivali do të zgjasi diku te një muaj i tëri ku do kemi demonstrimet live të artistëve. Po ka që më dhejnë që ne bëjmë 8 vjetë tani. Në maj. Dhe jam i bindur që do jetë gogja atraktive. Me zi e presë. Dhe do në letësoj punën gjithë, sepse një demonstrim që ata do ndjekin nga një mjeshtë që vjen nga bota, është një leksion. Është një leksion shumë i mirë. Elidon, të falenderoj edhe njerë. Falenderoj edhe. Ishte kënaqësi dhe shumë suksese. Ne do të shkëputemi në pak mundabilitet, qëndroni me ne, rikëthejemi pas pak.